5. Mos u dashuro me sytë, se bukuria tretet. Dashuro me shpirtin, se ai nuk plaket kurrë. Plaku piu një gllënjkë çaji të ngrohtë dhe tha me zë të qetë, Një herë e një kohë, një djalosh i ri u dashurua marrëzisht pas një vajze që ishte aq e bukur, sa të gjithë kthenin kokën kur ajo kalonte. Ai mendonte se ajo ishte perfekte, por e donte me sytë, me kalimin e kohës, bukuria e saj u zbeh. Ajo u lodh nga vëmendja, u bë e ftohtë, nuk e dëgjonte më. Dhe djali, i hutuar dhe i zhgënjyer, e kuptoi se sytë e kishin mashtruar. Më vonë, ai takoi një grua tjetër. Nuk ishte si ato që duken nëpër revista. Por ajo e dëgjonte kur ai fliste, qeshte me zemër. E mbante dorën kur ai ishte i mërzitur. Sa më shumë kalonte koha, aq më e bukur i dukej. Një ditë, kur ai u sëmur dhe e ndjeu veten të dobët, ajo i qëndroi pranë si hije. Dhe atëherë ai tha, Kjo është bukuria që nuk plaket. Bukuria që jeton në shpirt, prandaj, biri im, tha plaku duke buzëqeshur, mos u gënje nga shkëlqimi i jashtëm. Syri lodhet. Por shpirti e njeh dashurinë e vërtetë.